Ne kërkojmë mendim, cila është gjendja e njeriut, e familjes, e shoqërisë, e shtetit, e botës, gjendja mendore, intelektuale, filozofike, gjendja psikologjike, shpirtërore, fetare, ideologjike. Cilat janë mësimet, diturit, besimet, ideologjit, sistemet. Kërkojmë mendim për lëvizjet, rrymët, fenomenet, dukurit, politike, filozofike, ideologjike, psikologjike, fetare, shoqërore, ekonomike, juridike, kulturore e tjerë. Kush janë akterët, skena dhe prapaskena, ngjarjet, personalitetet e rëndësishme, elita politike, elita intelektuale, elita shpirtërore, mendimtarët, filozofët, teoricientët, liderët, ideologët. Kërkojmë mendim nga studiues për çështje të rëndësishme, thelbësore, esenciale. Sot si është gjendja, dje si ishte, shkaqet pse, nesër si mund të jetë, si dëshirojmë ne të jetë, si duhet të jetë, çka duhet bërë që të bëhet ashtu si duhet. Jemi në ciklin e emisioneve Bisedë me studiues. Nga çdo studiues do të kërkojmë që ata vetë i përzgjedhin 10 tema për 10 çështje për të cilat ata mendojnë se duhet të dëgjojmë edhe një herë. Që në fillim falenderojmë të gjithë për kontributin. Jemi në emisionin e 18 të ciklit të emisioneve Bisedë me studiues. Për këtë emision kemi veçuar 3 tema. Profesor Riza Smaka do të elaboron temën apo çështjen e akademisë, akademikëve, justinit dhe politika. Profesor Dr. Milazim Krasniqi do të elaboron çështjen e mendimit kritik. Ndërsa diplomati Abdi Baleta do të elaboron temën e pse Shqipëria nuk po bëhet Shqipëri as pas 100 vite pavarësi. Në temën e parë, profesor Dr. Riza Smaka për sot si tham ka zgjedh temën akademia, akademikët, justini dhe politika. Me brengë të madhe, sikurse që janë të brengosur të gjithë akademikët, të gjithë intelektualët edhe popullata, për rolin e akademisë, profesori do të na shpjegon se akademia dhe akademikët a janë duke e luajtur rolin e tyre? A janë përgjegjës ndaj përgjegjësive apo jo? Pse në realitet akademia dhe akademikët nuk i kryen përgjegjësitë, të cilat i kanë marrë, të cilat e bartin ata emrin e tyre, Akademi e Shkencave dhe Arteve Kosovës. Cili është paralelizmin mes akademisë tonë dhe akademive të fqinjve, sidomos akademisë të Serbëve, akademisë të Shtetit të Serbëve dhe akademisë të Shtetit të Kosovës. Akademikët, të cilët quhen akademikët dhe mburen me ata, sa janë të kënaqur popullata dhe intelektualët me rolin e akademikëve. Ndërsa ai në vazhdim e përmend Justinin dhe është me shumë interes të ndëgjojmë. Ndërsa akademikët, Justinin dhe politikën e bën një lidhje të shkëlqyeshme. Në vazhdim për këto profesor Dr. Riza Smaka. Akademia e Shkencave dhe Arteve Kosovës do duhet ishte institucioni kulmor referuar arteve, shkencave në kuptimin e mirë fillt fjalës që do të thotë që do t'i prodhonte të gjithat e mirat e sublimuara nga arti, nga shkenca, që do të printe, do të ishte ekzemplar, që do t'i trajtonte me kompetencë in meritorum temat aktuale, temat akute, referua shtetit, qytetarëve, institucioneve, problemeve të brendshme, problemeve të jashtme, që do t'ishte pritare, që do t'ishte udhërrëfyese, që do t'ishte analizuese, kritike e ngjarjeve që kanë qenë me relevancë, që mund të jenë edhe për tashmen edhe për të ardhmen. Me fjalë të tjera,
Akademia Shkencave dhe Arteve e Kosovës do duhet ishte një institucion tepër i vlerësuar, me të drejtë apo jo, do të thonë i vlerësuar, jo veç a priori, po edhe në bazë të punës së bërë, të efekteve të së ndërtuara në praktikë. Unë personalisht jam jo pak i zhgënjur, s'paku deri sot çfarë ka bërë Akademia Shkencave dhe e Arteve. Përkatësisht çfarë nuk ka bërë e që ishte dashte bente. Kem pas hiç po e marrim veç për shpalljes së pavarësisë, ose të marrim vitin 1999 këtej, prej hyrjes së forcave ushtarake, politike, ndërkombëtare në vendin tonë, praktikisht prej shlejimit virtual të vendit tonë. Kem pas tema shumë intriguese edhe dilemat e mëdha. Akademia Shkencave dhe Arteve asnjëherë nuk ka ndërhyrë në mënyrën e duhur. Çfarë bëjnë Akademitë e Shkencave të Arteve, s'po shkojnë matutje të shtetet e mëdha, po që këto përreth, që janë këtu përreth. Ato bëjnë projekte tepër serioze, ma jo në bazë të fakteve, materiale, juridike, politike, etj., po të bazë kryesisht edhe në bazë të konstruksioneve imagjinare, tendencioze, irreale, ama i shndrojnë në letra, në dokumente, edhe qeveritë e atyre vendeve përreth, bie fjala çfarë është Serbia, i ka për bazë, për platformë pune, platformë mendimit edhe të veprimit. Derisa tena që kem shumë fakte, kem shumë ngjarje që janë të padiskutueshme, po zëm, Akademia Shkencave dhe Arteve ishte edhe është deri sot, po, është indolente, indiferente, pasive. Për të marrim, po zëm, masakrat gjenocidiste që i ka ushtrua pushteti serbo-madh nëpërmjet forcave ushtarake, do të thonë militare edhe politare. Disa gabimisht i quajnë paramilitare, politare. Ato ushtarake krejtësisht stërvitura, të veshura, të trajnuara, të komanduara nga qendra, mirë, por me forca. Kinse janë paramilitare tjerë, që kanë bërë akte gjenocidiste. Akademia Shkencave dhe Arteve pothuajse ka qëndruar indiferente, sikur të kishte ndodhur dikun në Azinë e largët apo në Afrikën, në Jugora atje. Në Ruan, Burundi. Nuk ka bërë punë. Edhe shteti jon, Akademinë e Shkencave të Arteve e favorizon në objekt ultramodern, me paga inmeritore që shumica e tyre nuk i meritojnë. Me pastaj të flasim këtë anën tjetër, kush e përben Akademinë. Ju lutem, fillimisht numri i konsiderueshëm i antarëve ishin nga ato që i ka favorizuar, i ka stimuluar Lidhja Socialiste e Popullspunues, do të thonë partia. Edhe tash po zëm, merren vesh partitë politike, ato që janë pak sa më të mëdha, që na po e çojmë tonin një ju t'juajnë. Ka aty antar të akademisë që në rrethanat normale, pak sa normale. Pikpyetja do të kishin mund të ishin profesor universitar. Ajo janë antar të akademisë. Për mua, antari i akademisë duhet ishte personi që kur të kalonte pranë rrugës ku do të ishim na, që nga respekti të lëkundeshim nga vendi. Përkullim me gjithë. Në bazë të punës, e të meritës, të punës, e të profesionalizmit, e tjera. Veprave që bëjnë. Kjo është një defekt i madh, do të duhet të rishikohej. Do të duhet qeveria më të panër ligjin për akademinë. Ju lutem, ligjin për akademinë. Edhe financimi do të duhet bëjnë bazë projekteve. Jo kuturu, mënyrë paushale, paga kaq, po zëm. Bëjnë disa projekte, ka libra që i kanë zirë akademia. Me gabime materiale, me gabime metodologjike, elementare, ju lutem. Akademia e Shkencave kur lëshon tekstet e tilla. E për librat e tillë, po zëm, paguat projekte, paguan shumë, do të thënë,
do duhet rishikuar. Ne në funksion të berjes së një akademie meritore, që kem nevojë për te, këto çështja që kem nevojë për akademi të mirëfillt. Po sikur të kishte qenë akademia e mirëfillt, ju kish letu edhe shumë kujt çështjen, punën, barën. Intelektualët kishin më të letur për ikën e përgjegjësisë që e kemi grupin, e kemi trupin që është përgjegjëse. Shteti i kish marrë instruksione e duhura si sa marrin fëqinjt, pushteti i fëqinjve nga akademia. Profesor, atëherë parashtrohet pyetja, pse nuk është akademia si duhet me qenë? Po, marrë përgjithësi që mund të konkludohet se çfarë jem na, tilla i kemë edhe institucionet. Nuk mund të bëjmë ndarje, si më thonë, ja akademia në nivel, qeveria në nivel, gjykatat në nivel, prokurorit në nivel, se është ajo, bile, Jean-Jacques Rousseau e ka, kjo është e njohur edhe po e ka një libër për këtë tematikë, se dhe çfarë është populli i tillë do ta ketë edhe sundimtarin e sundimtarët e tjera. Në mas të konsideruar është edhe kjo, në pyetje është apo jo. Na, do të thonë si popull nuk jem në popull politik, në kuptimin afirmativ të fjalës, se për çështjet që janë shumë senzitive nuk reagojmë. Nuk reagojmë. Ose reagimi është i zbehet, ose është parcial e tjerë. Për çështjet që janë meritore për të reaguar, apo jo. Për të reaguar kundër dukunive tepër negative që i ndodhin për çdo ditë në vendin tonë po zëm. Ose po zëm të marrim fushatën për zgjedhore. A priori, numri i madh i qytetarëve votuesve orientohet për PDK-n, për LDK-n, për AAK-n. Pa marrë parasysh kush është aty. Po, na do duhet ndrua renditjen. Mirë, je për partinë politike të caktuar, në rregull është ajo. Dhe të jetë për njënin. Ama kush është aty? Pse mos votoj unë për një kandidat apo kandidate që nuk është në partinë politike që unë e favorizoj, po që e njoh unë atë, që meriton për të qenë deputet. E kjo është ajo komponenta që e manifeston pjekurinë politike. Apo jo. Në këtë aspekt jemi... Edhe si rezultat, e kem kuvendin, e kishim legjislaturën që kaloi, e kanë vlerësua si pas parametrave standardizuar, një nga me të doptët. Tani e kem pasisojt, nuk është në nivel, nuk është as parafërsisht nivelin e duhur që do duhet ishte organi përfaqësues i vendit. Ka defekte sigurisht të mëdha, profesor, se gjitha hallkat që i përmendet të pushtetit. Edhe ndoshta unë me ta borç kërkoj ndjes që mas të konsideruar politika ditore kanë influencuar që të zgjedhen anëtarët e akademisë si të favorizuar të partive politike, po jo ata edhe ato që në kushtet tona do të kishin merituar për të qenë aty. Edhe se ndemi aty ka shumë, apo mos thom jo pak që nuk e kanë vendin aty, a ka jo pak që nuk janë në akademi, që do të kishin edhe në kontribut tepër serios. Po kryesore, profesor, akademia rolin nuk përdo. E tash si e tillë nuk mund ta luaj rolin. Nuk mund si e tillë. Nuk mund ta luaj rolin. Do të thonë që unë t'ja tregoj një shembull. Po. Edhe e me emrin, ndoshta nuk ka korrekt se nuk janë këtu personat, 2-3 persona. Po zëm. Vitin 2000 kanë qenë asistent. E sot janë anëtar të akademisë. Me marrë do libra që i kanë. O bibliografia, as fusnotat, as referencat, as trajtimi i temës bosh. Mandej kanë tekste që kanë gabime, materiale, ju lutem. Edhe bashkë do atë numrit, më thonë kvantitetit, do raporte, do tjera, janë zgjedh akademik. Që në rrethonat normale, po të kishin punua intensivisht në shkencë, është fjala aludoj për disa persona që prej vitit 1990, 2000 janë marrë kryesisht me politika ditore. Edhe
janë antarë të Akademisë Shkencave të Arteve, ju lutem, që nuk do të kishin mund të arrinin të grada e profesorit universitar, po të kishin punua intenzivisht edhe ekskluzivisht për shkencën. Se thash, kanë punua edhe punojnë. Aktivisht në politika ditore. Ndërsa këto i kanë neglizhua e tjera. Formalisht, mbajnë mësim. Ama për të qenë e keqe me madhe. Ka që mbajnë mësim në disa kolegje. Shtypi, për marrë vendet e Shtypit. 7 vende, 8 vende, 10 vende. Plus ushtron funksion politik. Pse është e mundur po zëm, atëherë pse nuk funksionon ministria caktuar? Kur çysh mund kur po zëm ministri apo ministresha e caktuar edhe disa vende. Me pastaj e keqe edhe më e madhe që improvizohen ato. Kinse mban ligjërata janë ban asistenti. Kinse mban provimet asistentja. Ju lutem, sipas ligjit, asistentja as nuk ka autorizim për të mbajtur ligjërata, as provime. Nëse do t'i mbante, ato provime do t'ishin nule. Edhe tash këto janë shkaqet. Rrjedha, çka ndodh? Ndodh që dalin shumë të diplomuar që nuk janë meritor për diplomat që i marrin. Sigurisht. Edhe kur punsohen, pasoja mandej. Mandej vin pasoja. S'din të punojnë. Në mas të konsideruar pasojat janë këto që administrata publike nuk funksionon. Gjykatat nuk janë nivel të detyrave elemente. Prokurorit po asisoj. Profesor, këto pra po them, një palë doni edhe tjerë me dëmtare, dojnë që të gjitha hallkat e sistemit nuk janë në rregull. Momentalisht nuk janë. Nuk janë tash në rregull. Tash parashtrohet vetë u pyetje ky sistem zgjedhor që të përmendet, i cili po e zgjedh një grup personaliteteve, grupet partijake, e cilë për udhëheqin partinë, edhe ata person për i vendosin persona si shtat në akademie që të kanë. A është faj të sistemi zgjedhor, a është faj vetëm të neja, ku dikun duhet gjendet faji, se qëllimi i këtë emisioni është, të konstatojmë gjendje një herë mirë, edhe pastaj të propozojmë diçka që ka mundu me propozu, që ka do të më propozu. Këto një studim ma i fill do të më folë ma hapë, tash, çka nuk është të shumë në rregull që çdo gjë nuk është në rregull. Po ti marrim na qeverit, vargevi, suksesivisht, prej qeverit përkohshme, sotme, qysh ishin, çfarë ishin. Edhe të bëjmë një shikim të listave apo të emrave, nomenklaturës së funksionarëve publik, edhe të këshilltarëve të tyre. Aty shumica ishin edhe janë funksionarë partijak që kanë dhënë kontribut pak sa më të madh në grumbullimin e votave, e që nuk kanë kur fare ekspertizave, e i mbulojnë vendet ku kërkohen ekspertiza. Do t'ja jepi një shembull interesant nga shekulli i 5, ama shumë interesant, që sot do duhet të aplikohej. Justini, pas ka qenë i lirë, shumë i varfër, rojtari i thive në Katun, Svineherd, ndenjë moshe 23 vjeçar, as një shkollë se pas ka pas mbarua. Edhe pas ka pas emigrua në Stamboll, Konstantinopol, pas ka pas hyrë në armatë romake, pas ka qenë shumë i qëndrueshëm, ndaj të ftoftit, ndaj vapes, ndaj urise, etjese edhe guzimtari madh. Po i bie shkurt, pas ka arritë të behej general edhe komandant i njësisë pretoriane romake. I dyti në perandori. Vdes perandori 100.000 legionar e shpallin perandor. Ky moshë 74 vjeçare, analfabet, gjuhën zyrtare, latinishten, nuk e pas kam pas njoft. Edhe ka hezitua, ma në fund e mbrojnë, edhe shpallet perandor. Çfarë pas ka pas bën? Njerëz me të dishëm të perandorisë romake, i pas ka pas afrua. Pas ka pas jetua 9 vjet.
konsiderohet se pas ka pas qenë një nga perandorët romak me të suksesshëm, me të efektshëm. Justini. Edhe pas ka pas investuar shumë në arsimim. Nuk pas ka pas fëmijë, pas ka pas adoptua ai Klavio o qujt me pastaj për të nderua këte, se djalë motre pas ka pas, e ka marrë emret i Justiniani i Madh. Justiniani i Madh. E tjera. Çfarë ka bërë? Shekullin e 6. E ka organizuar bërjen e kodit civil. 1000 vjet. Ka qenë akt ligjor që ka aplikua në krejt Europën. Kur ka ardhë Napoleon Bonaparte në pushtet, e pas ka pas marrë për bazë, për model, edhe kodin civil. E kodin civil, sot po zëmkret Europa kontinentale, e ka për bazë kodin civil të Justiniani. Me fjalë tjera, mund mburem se që Iliri çfarë ka bërë. Justiniani e tjera. Më thonë, Justini, analfabet, gjuhën e shtetit zyrtare, nuk e pas ka pas një, thot e ka fol latinishtën vulgare. Ama e ka dit edhe ka bërë, njerëz më dishëm i ka afrua, i ka mobilizua për këshilltar. Do më thënë, po aludoj. Që, do duhej, e për fatin e mirë, ka, vetëm unë sa njëf, sa ka që nuk njëf, që nuk janë fare të angazhum, që do duhej të angazhohesh në të mirën e mbarvajtjes se institucioneve publike të angazhoshin. E jo këta e këto që kanë vrapua, kanë bëdhën do kontribute, ose në sigurimin, ose në grabitjen. Se ju lutem, nuk po thëmë, nuk ka kjo puna për vjedhje, po thëmë për grabitje të votave e tjera. Më thënë, në krijimin e personave artificialisht, që të kualifikuar për funksione që ushtojnë funksione nuk i njohin problemet. Sigurisht. Sikur të kishin vepruar me mendësin, cilët e përmendit ju shembullin, ai rrjedh që e kam konsideruar veten unë nuk e di, më keni zgjedhur në këtë vend meritor, perandor, por është një formulë. Do t'i ftoj gjithë më të diturit për të mirën e vendit. Do me thonë, kjo formulë të na nuk përzbatohet. Apropo me këte, nuk janë 2 javë ditë. Mjerisht, Prishtina, krye qyteti i Kosovës, u vlerësua, u konstatua, qyteti me ndotur në botë. Jo me ndotur në Ballkan, në botë. Ministresha, emnis pja përmendi, pa deklarua publikisht. Ende nuk e di prej nga po e vjen, tash merre me mend, ministresha, që i pas ka 6-7 zëvendës ministra, ju lutem, po kjo është kriminalitet. Gjithë ata kanë kabinete, autovetura, paga, që nuk punojnë, nuk e arsyetojnë, privilegja, dietat e ndryshme. Edhe nuk e din ministresha, pa deklarua publikisht, do shta e keni dëgjuar ju. Po kjo është një shembull i më i keq i mundshëm që mund të ndodhë në një vend me të prapambeturin e këtë globus që nuk është edhe aq i madh. Prandaj, kjo po e konfirmon atë që e folim deri tash, që shpeshherë në funksione ndodhen personat inadekuat. O ndoshta ajo meriton diku tjetër, ma që aty jo. Ai vetë tha, vetë pohoj. Unë nuk e di. Qyteti me ndotur në botë, edhe sot e lexova, ishte ajo shkolla shumë e lartë e ndotjes se ajri. Profesor, e pashmangshme, pyetja, biseda, debate dhe konstatimi, klasa politike nuk është koherent fare me klasën intelektuale. Dhe me thonë, nuk me qëllim si duket pra akademin e lën në këtë pozicion. Institucionet tjera shtetërore në këtë pozicion. Ndoshta klasa politike mund të rrjedhin sa konkludime
nuk është e aftë gjykoj. Edhe ka interesa tjera, personale e tjera. Në këtë rast parashtrohet pyetja atëherë kur e konstatojmë që klasa politike nuk i respekton, nuk i avanson, nuk i vendos në vendet e duhura njerëz e ditur, atëherë çka më bë? Kundër kësaj klase politike apo ndaj kësaj klase politike? Klasa politike e vendit tonë deri sot ishte edhe mjerisht është klasë eksploatuese. Në disfavorin e qytetarëve të nepërkembur, të shtetit, të paras publike. Kjo del vetë ju, nuk ka këtu nevojë të jetë njeriu i mençur të thotë zbulova. Po zëm, ti marrim na shumicën absolute të funksionarëve publik. Janë milioner, disa edhe multimilioner. Për ta fituar 1 milion. Po zëm, që pe marrim na 2. Si ku të kishim jetë, të jetojmë edhe nga 100 vjet. Ditë natë ditë, po të punojshim. Vetëm një herë në ditë nëse do të hajshim për të kursye, na nuk do të kishim mund për ta fituar as një gjysmë milion. Me punë ndershme, me punë apo jo. Si u bë që u bën milionera e multimilionera, ju lutem. Domethënë, kjo është indicje që tregon shumë çka në disfavorin e klasës politike, që e degradon, e diskrediton. A priori e diskrediton. Po zëm që Suedia, një nga shtetet më të pasura në botë, dje kom pa në internet, një ministër pritte në stacion të autobusave. Ndërsa funksionar tanë, kur me skorta duhet krejt, domethënë, me automobilat shtrejte, me përcjellse, pare, mbrape, tjera, pa nevojë. Po zëm, po tish ju, unë, ministër, kush më dangus neve, po që rrugës knasi me të përshëndet, se kur e din që po punon për shtetin, po kush dangus neve. Tjetër është të gjykatësit, unë gjithmonë jam angazhuar që gjykatësit duhet të takzojnë sigurin fizike, edhe prokurorët. Ju lutem, po jo ministrat, ministrin kush dangus. Jo funksionar tjerë publik. Absolutisht, po kush dangus. Gjykatësi, se në pyetje, po zëmë, sidomos çështjet juridike penale, po edhe civile, interesat e ndryshëm. Po zëmë, nuk e do drejtësinë, ai që është uzurpator. Edhe thot, ma bani ky, nuk thot, ja bona veti. Ata do duhet, tash do më thonë fjallat e sistemit, të reforma. Gjykatësi do duhet të takzonin sigurin fizike, edhe prokurorët, po jo ministrat. Që kanë truproje, do duhet marrë edhe detashua në favorin e gjyqësorit prokurorisë. Po sigurisht. Jemi edhe pak të çështja akademisë, për së çështja sistemit dullem përgjithësi. Për zonë një pyetje mund të parashtrojmë si soi. Kemi faktorin ndërkombëtar, edhe i kemi faktorin ton politik, elitën politike, edhe kemi faktorin tjerë intelektual, fuqinë intelektualit të popullatës. Si dhe kemi shtetin vendin tonë me resurset. E ne të prapëmbetër, pa kënaqë, pa sigurt, po ikim për vendit. Kujdo qoftë që i afrohet mundësia, me pas dëshirë me ikë për këtij vendit kaq të mirë, profesor. Sikur me të vërtet kishim vepru që njerëz e ditur t'i vendosim në për vendet kyçe për të mirën e vendit, a shef ndonjë pengesë tjetër që më na pengu dikush? Jo, Kosova s'bën më u zhvillu. Pengesa ka, po pengesa të kalueshme janë të gjitha, ama bashkë të gjitha. Vetëm vullneti politik po t'ishte i mirë. Kjo është krejt. Vullneti politik s'ka. Pa, ju lutem. Tema e radhës, mendimi kritik, të cilën do ta elaborojmë
Profesor Dr. Milazim Krasniqi. A kemi ne mendim kritik apo nuk kemi? Nëse nuk kemi, pse s'kemi? Si duhet kultivuar ne mendimin kritik? Në cilën fazë ne gjendemi të mendimit kritik? Në cilën fazë ne mund të jemi? Si të ndikojmë, apo si të inicojmë, dhe si të nxisim mendimin kritik intelektual? Pozita shoqërore e intelektualëve. Nevoja e bashkëpunimit të intelektualëve. A bashkëpunojnë apo nuk bashkëpunojnë intelektualët mes veti? Nëse nuk bashkëpunojnë, pse nuk bashkëpunojnë intelektualët? Sa është influenca e tyre sot për këto dhe për çështje tjera në vazhdim rreth mendimit kritik, profesor doktor Milazim Krasniqi. Çështja e mendimit kritik dhe e pozicionit të mendimtarit në raport me mendimin është të diskutuar përget për herë të parë nga Sokrati. Sokrati në një rast ka thonë, unë e di që di shumë pak dhe ajo që di nuk jam i sigurt që është e vërtetë. Do më thonë, vetmja mënyrë për të qenë ose për të pas dije kritike është të kesh një pozicion ose një distancim kritik madje edhe ndaj vetvetes. Ky lloj intelektuali modest dhe kritik është shfaq her mas herë në histori, por pjesa më e madhe dhe intelektualëve janë autoritar, abuziv dhe arrogant. Nuk po e them, ne kanë thënë shumë mendimtar, po të merrni, po të shikoni në për fazat ndryshme të historisë, shumica e mendimtarëve kanë imponuar mendimin e vet si të vërtet përfundimtare dhe nuk kanë dashur të diskutojnë më për të. Merrni, shikoni për shembull mendimin e Karl Marxit, Leninit ose Jean-Jacques Rousseauit para tyre, ose gjithë, domethënë, ky spektër, ose për shembull mendimet e revolucionarëve të revolucionit të burgjez francez prej Dantonit, Robespierrit e shumë. Është një lloj autoritarizmi i cili nuk lejon të prodhohet mendim kritik, por i jepet një mendim, thuhet kjo është e vërteta dhe në stilin merr ose lëre. Vitet e fundit, normalisht, deceniet e fundit, është dekonstruktu me ndikimin e teorisë që janë kryesisht të poststrukturalizmin. Kjo ideja që dietarët janë të pacenueshëm, që ata për një mend e meritojnë respektin, dhe është orte një, mendim që edhe mendimet ma të sakta që e ndonë, duhet përsëri të verifikohen dhe të nënshtrohen një gjykimi kritik. Karl Popper është një prej filozofëve më prominent në këtë fushë, i cili i ka diskutuar edhe këto aspekte dhe i ka denoncuar këtë lloj autoritarizmi në mendim dhe i ka zbuluar, një çështje tjetër që na e quajnë si një lloj pluralizmi kritik. Thotë që secili ka të drejtën të thotë mendimin e vet, por me një kusht, me pas një spektër të argumenteve për ato që thotë. Dhe pastaj përmes një dialogu korrekt, me respekt të ndërsjell, të shihet se ku është e vërteta, sepse të vërtetën nuk e posedon askush. Asnjë njeri në botë të vërtetën e plot nuk e posedon. Të vërtetën e plot e posedon vetëm Zoti, krijuesi i botëve. Por jo njeriu, atëherë mënyra është që secili të participon në dialog, në diskutim dhe manej të shihet si bon. Tani, kjo kërkon shoqëri tolerante. Edhe kërkon intelektual tolerant dhe modest në kuptimin sokratik që folëm. Pra, intelektuali që bën edhe një zbulim ose bën një vepër, nuk duhet është të krekoset sikur çoroni, por duhet pikërisht të ketë modestin. Bile, ajo që është më e mirë është të jetë falënderues ndaj Zotit, që ja ka mundësuar bashkë atij që të jetë dietar dhe ti kontriboj shoqërisë ose njerëzimit me dijen e tij, me dijen që e ka fituar fal punës, mundit vet, por e cila në instancë fundit është shpërblim prej krijuesit të tij.
Kështu që në këtë aspekt po mendoj ka shumë diskutime. Tena po ta kthejmë në kontekstin tonë, na jemi në fazat pothuajse embrionale të mendimit kritik, për shkak se siç e përmendëm edhe më herët, kontekste tjera, na kemi dalë prej pushtimit, në cilin nuk lejohet mendimi kritik, kemi dalë prej komunizmit që ka përjashtuar totalisht mendimin, jo vetëm mendimin kritik, ka mendimin si të tillë, sepse ka funksionuar vetëm në bazë të dogmave. Kështu që jena në një fazë pothuajse embrionale, por besoj nëpër universitete, siç është edhe ky yni, ka raste që testohet mendimi kritik, ka raste që përmes mendimit kritik jo vetëm që zhvillohet dialog, por bëhen edhe kërkime shkencore. Ky mendim, profesor, me siguri është shumë me vlerë, adin që me pas një shoqëri të intelektualve, tolerante, ku zhvillohen bisedat, besoj që këta kemi shumë nevojë, Kosova ka shumë nevojë, se biseda përbashkëta rrjedhin pas rezultatet. Fritet do dalin. Do të thonë këtë aspekt ne ende jam lart për atë mendimin sokratian. Se intelektualët ende kanë përardhje në mënyrë komuniste. Do të thonë këto tek ne ndoshta çështja duhet më rreh më shumë te një bashkëpunim intelektual. Te bashkëpunim intelektual pasur. Iniciativat ndryshme. Aty më formu një bërthame mirë, e pluralizmit, e bisedave të përbashkëta, e trajtimeve të tema shtetërore, publike të përbashkëta, edhe gradualisht me formu një shtresë apo një shoqëri, një forum të mirë intelektual, tolerant, cili do të ushqen pastaj popullatën edhe popullata do të ecë më mirë. Që do të ishte rrugë e mirë, por është rrugë e vështirë, sepse jetojnë në një periudhë kur për shkak pozitës së gjendjes. Në një periudhë kur thjesht pozita intelektuale është dobësuar shumë nën presionin e elitave politike dhe presionin e mediave. Edhe shkaqet që për edhe pastaj intelektualët prej natyrës janë pak më kalkulues, disa dhe më të breshtë, disa dhe më arrogant, por disa më pak ambicioz për të imponuar bindjet e veta. Ata për shembull i shkruajnë, por pastaj thonë merrni një dashin, mos u dashin thani qafën. Kështu që këtë kjo e bën të vështirë. Më ka treguar një njohurim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që merret me nxitjen e profesorëve për të investuar paratë e tyre në biznes. Dhe më ka thënë një shumë çuditshëm. Njerëzit që kanë relativisht shumë parë dhe që nuk dinë çka me bë me to, më shumë janë profesorë universitarë. Dhe për shembull se Amerika është një shoqëri totalisht liberal, një kapitalizëm liberal, ku secili një cent nëse ka përpiqet me i bë 2. Dhe intelektualët janë kundërta e kësaj, më thoshte, sepse edhe kur u afrohet, për shembull, që ato fitime që i kanë duke ndajt, ti investojnë në aksione, ata gjithmonë dyshojnë. Pra intelektualët për natyrës janë shumë dyshimtar dhe në anën tjetër vështirë pranojnë të udhëhiqen, më thonë të kap të një lider i cili do të subordinoj, kështu që bashkimi intelektual është një nga punët e vështira. Unë kam qenë angazhuar shumë vite në Asociacionin e Shkrimtarëve të Kosovës me Ibrahim Rrogovin e Ndjer, ai ka qenë kryetar dhe unë kam qenë sekretar një 11 vjet. Dhe e di se si është dhe sa e vështirë, pothuajse e pamundur është të drejtosh shkrimtarët. Janë pak a shumë që thotë Gjergj Fishta në një rast për shqiptarët, e kjo vlen për shkrimtarët, si një thes me pleshta. Është zërë të bësh një thes me pleshta, sepse kthejnë secili dhe është pak e vështirë ti, si më thonë, ti bësh, ndërsa kështu si janë të shkputun, të ndam, shumë herë të konfrontum, mundësia atyre për të ndikuar në rrjedhë shoqërore shumë e vogël. Sigurisht. Këto kur e përmendët edhe gjatë Fishtën e tjerë edhe pozitën e intelektualëve hapën shumë tema, mirë po gjatë historisë kur i shohim intelektualët, thotë intelektuali, të vërtet kanë qenë këshilltar, nuk u përzin çfarë politike, por rolin e këshilltarit kanë vujt edhe me vdekje, por këshillin e ka jep.
në këtë aspekte mendova intelektual kur këshillon, mirë po me siguri duhet me qenë niveli shumë më i lartë, jo embrionologjik që e përmendet niveli duhet me qenë më i lartë, që ai me kuptu veten që unë s'di, po diçka më me kontribu. Mu nis nga pozita startuesi, unë nuk po di, po bashkë mu i bëjmë diçka. Na pozita startuesi diçka gabim. Po, ai tipi intelektualit klasik tradicional, pothuajse është specie në zhdukje. Tani dominant në këtë sferë kanë kryesisht teknokratët, ekspertat e teknologjisë informacionit, të inxhinierisë dhe më pak intelektual të sferave të shkencave humanistike dhe të arteve. Kështu që kjo është vendosje ka bërë që ndikimi intelektual të jetë më i pak në shoqëri, sepse ndikimin më signifikant në shoqëni në të kaluarën zakonisht e kanë bërë shkrimtarët, filozofët, artistët me një fjalë dhe kjo sfera e shkencave filologët, më thënë edhe kjo sferë. Tash kjo është sferë që është realisht në defanziv totale. Në Kosovë është shumë interesante kjo. Për shembull, po shikoni këtu, ka një degradim të shkrimtarëve, të këtyre elitave nacionale, të themi, albanologëve, edhe kjo vjen edhe si rezultat i politikave neokoloniale që ka vendosur në fillim të fillimit prezencën ndërkombëtare në Kosovë. Ata kanë dashur të krijojnë në Kosovë një shtet pa kujtesë. Dhe një shtet pa kujtesë. Domthonë me fillu prej 1999 e kënej dhe me harru çka ka ndodhur para 1999. Kush janë njerëzit që nuk harrojnë? Më shumë janë shkrimtarët, filozofët, historianët, dhe çfarë ka ndodhur? Këta njerëz kanë degradu pozitën në shoqëri. Sot në Kosovë ju nuk gjeni një shkrimtar të vetëm, i cili mund të jetojë nga puna e vet si shkrimtar. Nuk mund të jetojë. Dhe si të tillë, këta kanë një pozitë totalisht inferiore. Zëri i tyre nuk ndëgjohet. Ndikimi i tyre është i pakët dhe kështu ka pas sukses pikërisht shkputja e mendimit, shkputja e kontinuitetit dhe shkputja e përfytyrimit historik. Po të shikoni për shembull botimet e veprave letrare në tirazhe shumë të vogla, influenca aty është shumë e vogël, më shumë mund të ketë një zhurmagji influencë në Facebook sesa një shkrimtar që boton një roman. Tema e radhës e kemi lutur zotri Abdi Baletën. Na jep një mendim se pse Shqipëria nuk po bëhet Shqipëri. Është vërtet një temë e madhe, cilën e kemi rezervuar që të ju parashtrojmë edhe studiuesve tjerë. Zotri Abdi Baletën për fund të intervistës së tij patë dëshirë ai të thotë disa fjalë rreth kësaj teme. Se pse me të vërtet Shqipëria nuk po bëhet Shqipëri as pas 100 vite pavarësi. Cilat janë shkaqet? Cilat janë faktorët? Faktori i jashtëm, faktori i brendshëm, ndarjet e mëdha në baza të ndryshme, krahinore, fetare, politike, ideologjike, e tjerë, të cilat po ndikojnë që ne mos të bashkohemi, që Shqipëria mos të bëhet Shqipëri. Janë shumë çështje këtu. Se me të vërtet faktori i jashtëm, pse po na lën këtë gjendje që ne jemi? Se sa është faji i faktorit jashtëm. Por zotri Abdi Baleta është jashtëzakonisht shumë kritik edhe ndaj vetë neve. Prandaj është me interes të ndëgjojmë mendimin e diplomatit dhe publicistit zotri Abdi Baleta për temën pse Shqipëria nuk po bëhet Shqipëri as pas 100 vite pavarësi. Po hap një temë të madhe. Një temë e madhe. Kjo. Po, e lëm për tjerë herë, po pak kemë dëshirë me prekë këtë emision. Ka është shumë e kohës, është delikate. Është edhe një temë që i ka ndarë shqiptarët. Pse Shqipëria s'bëhet? I ka ndarë mendimet e shqiptarëve. Po. Në këtë temë. Kjo mund të thjeshtohet si pyetje, thëmë që kush është fajtori për këtë të këqija që kalojnë Shqipëria dhe shqiptarët? Ka dy rrymë. Edhe me këtë është polemizuar gjatë. Një thot e keqja e shqiptarëve janë shqiptarët. Këte ushqen rryma grekofile, serbofile, eurofile, gjithë fili dhe uja, ushqen këtë keqin e keni vetë. Se një disiplinum, se në rregull, jeni harakat,
s'keni fantazi, shkoni interesin personal, nuk keni unitet, nuk dini të bisedoni me njëri tjetrin, nuk dini të bëni kompromise, e ne plasëm të bëjë kompromise me të hujt. Të pëlqojmë taj se s'po bëjmë. Gjithë, gjithë ka një listë e madhe akuzash që u bë që fajin e keni ju shqiptarë. Ka dhe një rrymë tjetër, që thotë, ne shqiptarët si jemi pa fajin. Ose cilin maj fajin e vetë. Ne shqiptarët majnë fajet që janë tonë, dhe du t'i korrigjojmë ne, ju tjerët hujët, të mani fajet që janë tuja, dhe t'i korrigjoni. Unë i përkas të me këte frymë kam shkry. Plus që unë kam, për shumë gjana, kam prirjen që të fajsoj më shumë të hujët. Për gjendin tonë. Qoftë se ne s'kemi qenë në gjendje të bëjmë më mirë se sa kemi bë ne shqiptarët, po jo zotëri, ku ishët? Që keni dash në animoni shumë. Dhe a na keni ndihmuar sinqerisht, apo na keni shtyr që bjem sa më dhe poshtë ngremin. Edhe hajtë të analizojmë shka. Ideja ime është që dhe konë shprehu, po t'ishte një popull tjetër në vendin e shqiptarëve në 1997, tu dhe kështë shkujt gjaku, jo në gjupën sa martë kale, thëshim për para. Po ti kishte ndodhë kjo Danimarkës, qytetëruar, që ti shtkrihe shteti, dhe të binte plotësisht në dorë të anarkisë, armatosur, dhe me ndërhyrjet nga jashtë. Nuk e di si të kështë shku hallet Danimarkës, të ishë ngell danezë më atje, edhe shumë vendeve tjera të Evropës. Po ti kishte ndodhë kjo Kosovës, tanto po ti kishte ndodhë Kosovë, në vendet tjera, si të shkon të puna. Do rezistonin do të ato popujt tjerë, refugjat mërë në Kosovë që vishin vërdalë, dhe a do këtheshin aq shpejt Kosovarë, si që këthin Kosovarët? Pra, këto janë ca merita. Popull qytetarë, që i nxjerrin të gabura dhe dashakeqe të gjitha kritikët që i bëhen shqiptarë. Mendimi im është se ne vërtet kemi shumë faj. Dhe fajnë e kanë elitat. Si kemi kuptu botën si është, kemi daldismas të hujës, i presim shumë gjana nga të hujët, të na i bëjnë ata, por të hujët na kanë mullë shumicën e kostë të thika në shpinë. Thonë si kemi kuptu në realitet nëse? Jo s'po kuptojmë la. As realitet shqiptar, as realitetet e rreth. Ato realitetet e rreth, unë nuk habitem me shqiptarët, nuk e kuptojnë to. Ato dele thonë, ja, pa ka dhe njerëz të mirë në Greqi. Tash s'ka njerëz të mirë në Greqi, se gjithë me Greqis mund t'jenë me gjak shqiptar. Ka dhe atje njerëz të kanë me të mirë. Unë shoh politikën, shoh. A ke frikë ti të flasë shqip në autobus? Në dhim, po, maroj. Pse të kesh frikë ti dhe nuk kanë frikë arabët flasin arabisht. Në muhabetet bëmi këto vite. Tashi, neve probleme është këtë. Na kanë qujtë misht huj në Ballkan të në Europë. Të ndryshëm nga tjerë, dhe jemi të ndryshëm. Nuk të pranojmë. Ata nuk pranojnë diversitetin. Dhe këte përvojmë ne. Eksperiment për më të shëmtura. Ata përna fajsojnë për diversitet si s'po integrohni mirë. Pa. Ne jemi gati me shku gjithë në Bruxelles. Me të shkojnë rrimë Paris për deshe, për integrohemi si të dush ti. Nuk e du, nuk po integrohen, nuk e du në integrimin. Nuk e kushton kur gjë që ti trajtojnë shqiptarët me dashamirësi, ti pranojnë me i herë, ju japin lehtësirë. Do të thonë ata nuk po na pranojnë, kështu si jemi ne. Nuk po na pranojnë. Maroj. Edhe nuk na duan kështu si jemi. Këta nuk na duan sepse komshit tonë nuk duan. Ata gjithë një kanë shku me shpresën që këta shqiptarët në i ditë mund të heqen dorë nga shqiptarizmi. Shqiptarizmi. Me dekret. Kur derisa na thanë që bëni një regjistrim popullsie dhe shkruhuni të krishterë, maroj. Edhe feja luron e vetë. Nuk jave këtë fajet feja, se nuk është gjithë Europa islamofobove. Por të gjitha këto janë grumulluar. Propaganda që kanë bërë tjerët, edhe që vazhdojnë të bëjnë. Pastaj kanë bërë shumë, pse me di Shqipëria njësi mirë?
Ajo Shqipëri të lëndisur, mas 24-s, u këthyja me zogu, mori vetën. Nuk e lanë. Nuk e lanë. Nuk e lanë. Shqiptarët ju lutën Amerikës. T'ishtë ajo protektore e Shqipërisë. Nuk pranoj. I thanë Roosevelt të Amerikë, Rrëtit parë, Teodorit. Hajde bënë omlet e Shqipërisë. Nuk pranon. Se s'don të Europa kishte Republika Amerikane. Kam shkruajtur herë një artikull, ora Amerikan, na jepni pasaportën si Porto Rikos. Na bëni, shtori një yll në flamur. Edhe, bëmi dhe Porto Rico. Nuk e du në to. Dhe ajo tjetër që e kam shkruajtur, edhe së më vjen keq, Europa e do Shqipërinë nevojtore në Europës. Dhe çdo i pasur, që ka i farsime kështu, nevojtorin do ta ketë mirë, do ta ketë moderne, më të pasur, jo nevojtorës që kishim ne. Ne kur kemi nis ndryshimin dhe banesave tona, e kemi nis nga nevojtorët të në Shqipëri, mos si urzu diktatura. Se ishin, si ishin, shqiptarët patën temën çuriqe. Herën e parë duhet të rregullu nevojtorë. Evropa e manë Shqipërinë nevojtore. Ju vjen keq atyne, kanë 30 vjetë, e këshën bo Shqipëri, jo Zvicër, për kaluar Zvicrës. Po t'ishën angazhuar. Amerika s'është angazhuar seriozisht. Mram, ambasadori Amerikan thoshte këtu nuk kanë garanci biznesmenët Amerikan. Po ti ato kompani tuja kanë ardhe kanë bo kontraband këtu. Ti ma kërko mua të shi. Unë e di që se kam shtetin në rregull. Ti ma kërko mua. Më bën dhe fajtor. Sistemi zgjedhor është tipiku. 30 vjetë ne nuk stabilizojmë të sistemin zgjedhor. Atëherë, ç'mi ka qurë gjithë ato specialistë? Përse janë dash? Për me ngatru? Me ngatru. Problemi është që për shqiptarët ata nuk dinë se ç'do bëjnë. Nuk kanë një strategji. Do t'i lënë të asimilohen nga tjerët, apo do t'i bashkojnë një shtet. Këtë gjë nuk e thot kush në Evropë, as në Amerikë. Po dilema e madhe e Evropës dhe Amerikës, më ç'do bëjmë me këto shqiptarët? Siç mund të dele një problemi ç'do bëjmë me kurdët. Edhe na e kanë gjetë kollaj. Na fajsojnë. Ne po jemi gati. Po thithim të keqen për herë. Elita jonë, intelektuale që quhet, edhe politika shumë e gatshme. Ta thithit keqen për interesat e vetë. Këtu ja drejt Vlahutinit, kur ajo thot që ti kur shistin shtëpinë për shtetin, ashtu e kanë bë plot, ashtu e ka bërë Prishtina, ashtu e ka bërë Faddyr, kanë bë plot. Tash i shesin shtetin për shtëpinë e vet, për xhepin e vet. Tu i jap drejt. Ky është degradimi më i madh i joni. Nuk i kemi më as ato burrat e rilindjes, as ato burrat e rilindjes prezident që kishin parat e veta. Edhe parat e veta i harxhosh më këtë. Po tash secili mund të thotë kush të lidhet me një mafje të huaj, me një politikë të huaj që bashkë me atë të çvasin nga trudë shqiptar. Shumica e ndihmave që i kanë ardhur Shqipërisë kanë shku po atje pa u përdorur në Shqipëri, sepse ai thotë, kam dhënë $10 milion, 7 milion këto janë ndihmë teknike, janë për stërvitjen e personelit, këtu s'me të gjë. Po të kishën dash, i kishën ndërtuar të gjëra. Edhe turizmin ne kishën bërë. Po të kishën dash, unë nuk thëmë vi për nanterezizm, se që janë nantereza ata. Po, unë thëmë që qovë se të kishën pas njësi. Dhe nuk t'i bëhe Shqipëria, duke lënë Shqipëri në varësi të 100 vendeve tjera, të 1000 kompanive të huja, le ta kishën marrë, ato fillimisht ja lanë Greqis, patronash Greqis dhe Italis. 2 vendeve që kanë synime të këqija Shqipëri. Pretenduse. Pas tash kjo që do me bë Merkeli me Serbinë, është e njëjta gjë. Amerika ka qenë larg këtu, po asaj ka interesu u futën në NATO. Po ballë kam. Do marrë dhe drejtësinë, këtë dua ta dënoj, këtë dua mos e dënoj. Ajo ja u ka dhënë të gjithë aty që kanë bë sherrë në Shqipëri, që kanë shkel ligjin në Shqipëri, ju ka dhënë strehim në Amerikë, ju ka dhënë strehim në Belgjikë. Pse u jep? Dhe tash thonë ju, kap di 510. Dhe ka përmend ambasadori Amerikan, përmend ja 2-3 që janë dënuar tashmë. I ketët, ka 200 familje mafioze, ka 20 e 4 ndaja.
Po të qitë janë ato. Tash Shqipëria është kthyer në Republikë e qeverisur nga guvernatorët huaj. Edhe Kosova. Kosova po se po? Po se po. Ata nuk dinë të bëjnë. Për hir të Maqedonisë ata sakrifikun shqiptarët. Ta harruam atë buzhinet, dhe se si ura mendja, që së shkom. Dhe na marrin për hir të Rusisë, prandaj unë them që te kjo pikë duhet vërtet defektet tona. Ti gjejmë, por të mos e falim asnjë faj që na kanë të tjerë, do t'ja themi të tjerëve, unë kam pasur se ja kam thënë Amerikanë. Që të herë moqë nga lista e protokollet. Që në 93. Nuk i dun t'ju thush të vërtetën. Zotëri, për këtë temë që e prekëm fund, se Shqipëria nuk po bërë Shqipëri as pas 100 vite pavarësi, me siguri se ju keni që kam me thonë shumë, e lëm për ndonjë emision tjetër. Unë atë mund të them vetëm këtë, që Shqipëria nuk u bë Shqipëri, se për fat keq filloi lufta dytë botërore. Për Shqipërinë dhe për fat mirë për Kosovën. Lufta e dytë botërore ka qenë fatkeqësi për Shqipërinë dhe fat mirëpërsi për Kosovën. Pse? Se në Kosovë pengoi dëbimin e kosovarëve. Planet që kishte elaboratimin i Çurullovicit. Në Shqipëri ndërpreu zhvillimin normal dhe shpresë donës që kishte marrë rrugën e mbarë. Dhe erdhi një regjim i egër komunist. Për mbetjen e Shqipërisë nën komunizëm unë fajsoj bllokun perëndimor. Si shpëtuan Greqinë, e kishin shpëtuar Shqipërinë. Si Shqipërinë më kollaj. Sepse kishin thënë po, Shqipëria është Tjetër blok. Është tjetër blok. Ato ja lanë Jugosllavisë. Dhe komunizmit. Mbaroi. Kur Shqipëria dëboi gjoja bazën ruse në 60-ën, ato na izoluan dhe më shumë. Sepse nuk ka qenë nërvesh. Atëherë u rrethuan me tel me gjama. Ai veprim i shërbeu Rusisë. Pak i shërbeu Amerikës më shumë. Po u shërbejmë planet aty. Ne metëm për faqe të zezë. E na kanë kritiku, se na ka kritiku komunizmin, na ka thënë që jeni diktator, keni pas shumë, mos e shqiptarës nga dhënë si ndihmë. Erdhi koha e demokracisë, çfarë bën? Ato 4-5 vjet e para u duk sikur po shkojnë mirë, pastaj në Kurdisën 97. 97 është më e rëndë se sa një luftë botërore. Dhe fajet i kam. Komshit, spionazhet perëndimore, mafia italiane dhe bishtat e ty në qytet. Kaq. Dhe s'na lanë edhe sot e kësaj dite me ngret kry. Pastaj filloi lodhja që ndodhi në Kosovë, u detyruan atje për. Masaj më herë mas Kosovës filluan, mas në hyrjes NATO-s, prap filluan si ta ulin efektin e bamirësisë në Kosovë dhe shqyr zotit që presidenti i Amerikës në ardhi George Bush. Ai pse çpati shkëndi në kokë që vendosi Kosova ishte pavarë, pavarë. Se po të mos kishte qenë George Bush, mos ishte bo ajo, e gjitha i gjak, e gjitha e ndërhyrje NATO kishte shku për dhem qeni, Kosova ishte prapë Serbi. Këto janë faktorët që ne nuk po na lanë me ngret krye. Ishte kjo e tëra që kemi pregatit për emisionin nëmër 18 dhe të ciklit të emisioneve Bised me studiues. Miru pafshim në emisionet e radhë.